Për fund, nëse është hapësira, një ndodhin xharje shpejt e shpejt. Ka, po vjen djali te baba, shtunën pi thot babën, ke premtuar se kemi mëçuar në park. Edhe shtash baba pi thot, tu lezuam në një revist. S'po don më çu, po don më në shpinë me pushë, edhe në revist e pa një hart botës. Edhe boni copa copa e coptoi, edhe ja xhujti i tha djalit, nëse e rregullon, mandej ajde të çaj. Edhe ky djali shkoi baba në vetë vetën e ti, pëthot, a kënja 3-4 orë nuk mundet me regullu, nuk mundet me ndreqë. Djali mas 5 minutave po vjen dhe pja je babës. Tha, biri jam, tha, qështë e regullove, tha. Tha, babë, tha, mra po hartës botës, ka qenë një figurë, një fotografie, një riut. Dhe e kuptova o babë se, kur regullohet një riu, regullohet bota.